Kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha u paraqit në SPAK në respekt të masës së sigurisë detyrim paraqitjeje. Ai tha se po hetohen 30 vite të angazhimit të tij politik dhe administrativ. Ata brenda një dite kanë dërguar 16 kërkesa hetim 30 vjeçar. Nuk ka lidhje me dosjen partisë. Dosja s'ishte gjë, dosja është një piramid. Ai shtoi se Jamar Maltezi ka botuar edhe një libër me shkelet ligjore për dosjen Partizani. Keni një libër monumental në të cilin ju do gjeni 35 falsifikime të falsifikatorëve Dumani, Kraja dhe Milonaj, se cili prej tyre përbën krim të rëndë në procesin e dosjes Partizani. Berisha hodhi akuzatorie për gjyqtarin Irena Gjoka lidhur me mosdeklarimin e disa apartamenteve. Vetëm me këto, Irena me 5 mbiemra meriton disa vite burg për fshehjen e pasurive dhe pasurit e paligjshme. Seanca e radhës për dosjen Partizani është më 23 shkurt, ndërsa dosja kaloi për gjykim më 19 maj.